Të dhe bashkuara po përjetojnë një realitet të ndarë që nga zgjedhjet presidenciale të 3 nëntorit. Ish nën presidenti Joe Biden, fitues i parashikuar i zgjedhjeve, thot se ai do të filloj tranzicionin për të marrë qeverisjen e vendit. Presidenti Trump thot se votat ende po numërohen në disa shtete dhe ati duhet i jepet një shans për sfidat ligjore të paraqitura në shtetet ku ka pretendime për manipulime. Mendoj se janë interesante deklaratat nga disa individ që thonë se zgjedhjet ishin një fitore e madhe për Joe Bidenin. Thjesht nuk është ashtu, sepse ka kaq shumë nga këto shtete që janë ende në lojë. Udhëheqësi demokrat u bën thirrje kolegëve të tyre republikan të pranojnë rezultatet e parashikuara të zgjedhjeve për hir të vendit, ose të sigurojnë provat manipulimeve. Nëse republikanët do të mbështesin presidentin Trump në qendresën e tij për të mos pranuar rezultatin e zgjedhjeve, presidenti duhet të tregojë disa prova, jo vetëm postimet zemëruara në Twitter. Ekipi i zotit Biden njoftoi se ndërsa presidenti i zgjedhur nuk merr detyrën deri në 20 janar, ai do të fillojë tranzicionin e tij për të udhëqyer vendin duke formuar një grup pune për COVID-19. Ndërkohë planet për inaugurimin presidencial në 20 janar vazhdojnë, thot Roy Bland, senator republikan i shtetit të Missourit dhe kryetar i Komitetit për Bashkët Kongresit për ceremonitë inauguruese. Unë pres të shoh të dy, nën presidentin Biden dhe presidentin Trump në skenë në ditën e inaugurimit, dhe ky do të jetë një mesazh i fuqishëm pavarësisht se cili prej tyre do të bëjë betimin atë ditë. Pas pritjes së rezultatit të zgjedhjeve, vendi është gati të kalojë nga një fushatë debatueshme presidenciale në atë që do të vijë më pas.